Përëf. Nga tjeta, ku je, dres, qysh je, a je mirë? Apo mirë? Ule, hajde, bërëm, Farëk, farëk. Ue qifsha rakini, dres. Qysh jeni, bre? Pasha Zotin, pas kam morë molli me të pa. Vëllai, Mime. mu bëllë i drejt. A një Eh, farëk? qysh të? Qa ka të reja? Jeta Ta e qita bëllë. të sheqeri, dres, se Ani. të qetë i ke pita mla, e moj Po me. më no me mërzu. Ani dres, qysh jeni, a je Hes mirë, pas ke keni ka shu ja, farëk. pas kam Qysh morë jeti? molli me të pa. Qysh je, bre, dhe një herë, a je mirë? Mirë, faleminderit. Vëllo, qysh është bre farëk? Po ty A, be po në punon me ai që aty senaj? me mu. Po punojna bashkë aty. A jeni stabilizu jo krejt, Po, po? po, mire, nuk është keq. Niva që kishe bo firme. Po, nuk është keq, qa Vëlloj- me bo? Dy Allah që të. A që dhe ze që të një cigare. Vëlloj farëk ke bo emën këtë. Besë se dal pe hymjes ato te banesa. Në dy onë tullës veç ka përcen kerrët. Edhe këne edhe anej, Faruki, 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 në katëron Faruki. Krejt e ke marrë Faruk. Bravo të koftë, s'di që Ah. të them tjetër sen veç për që më rrinë shqiptari që ka që midis Italie. Vëlloj, po do të me gjallë e drezove, qa me do? A po takona e që drez? Po vëlla, me kofe, Me qka po mirë është e të drez? punu ka pak. Si zakonisht është. Po? Po, unë erdha për tjetër sen. Vëlloj, s'po dija sysh mja nise morë po më vjen me të thonë, po edhe pa të thonë diqysh s'po mëj. E, një motër e ki pa martu ti, Faruk, apo? Ha? Po, motrën e modhe ke male pa martu. Pse ashtu, qka? Vëlloj, Faruk, hajt... Gëzuar, gëzuar, hajde shkrepe më ku dashte me qiti drez. Vëlloj, ti, Faruk, e din që edhe në jam pa martu, Po, apo? e di. E thash unë për veti me ta lyp dorën, për motër. Qysh dorën për motër, po ta Po e de? dorën motra vet. Hajde, Po. dhe qik nej. S'pe di sa jam i kjartë ti, Faruk. Po, mëre qysh je? E, E? Mhm. E, I kjartë. e ti Faruk, thash, E. Qu bra, Ma po bre, del apet apet që më se qua? po nina ma mirë qatë veni. Aha, ani, ani, qysh dush ti veç. Unë thash, Qa the ti? Eh, për hajë. I drez, a ka mundësi me kom pak ma konkret? Po mëre, kështu bre Faruk, pi bi shkurt. Na dënjimi ma mëti, Po, vëllo, ka gja moti. Edhe jem shok, Moti. Edhe thash me ma dhonë qatë motër, Po? ndash me bo rahat, edhe Po. familjarisht njimi na. Ai. Moti. Po di tash, qaj ka renet, Keq, vëlla. veç kishu mujt me, Po. Qa këshë mujt? Me dol në dit në tretë, me pi kafe. E dal? Qysh? Me morën e motrën edhe me dal me tyja? Po dhe unë e ti edhe aja. Po ashta e na fok me ta dhonë ty e i na? dres motrën. He, Po që, që të e ki edhe... çka ka këtë? Numri jeti telefonit, Numri a? jem, më nësh më më tirë kur du. Dua? Ah, po mërë qyshja? Është e kry me i dres. Po, kur të ki qef, në i Po liri. mërë qyshja? Therëm kur dush. I gatshëm jam. E, kur më i më thirë i dres? Kur do qeni të gatshëm. Bëni me a? E pro atëhere, po ta bëj për hajrën e qëtë motrën. Faleminderit. Po shkojnë e veç Hajt, qimi, pilajmë rajt hajt. shpis. A jeti qëtë? Hajt. Që të Ua, qa jam, ka edhe, mundësu kur nama. dushëm thjesht.